Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Mandalina nga sofra ime dhe çdo ditë ndaj me ju receta të cilat i përgatis për familjen time. Sot kam ardhur tek ju me 2 receta të cilat mund t'i përgatisni veç, por shkojnë shumë mirë për një drek ose për darkë, pasi kanë të dyja shije shumë të mirë dhe shkojnë kaq shumë në një tryezë me të ftuarit tuaj ose për familjen tuaj. E para është kjo tavë që po shihni dhe së dyti është kjo pjatë, kjo salcë mund ta quani si të dëshironi, por ju sugjeroj që ta provoni dhe ta shijoni pasi është kaq e shijshme dhe mbi të gjitha është shumë e thjeshtë në përgatitje. Le të fillojmë pa humbur kohë me përgatitjen e recetave. Për recetën e parë na nevojitet 20 gram gjalp, e vendosim në tavë dhe 6 deri në 7 ose 5 deri në 6 bërxolla, varet se sa të mëdha janë. Për këtë recetë ju mund të përdorni bërxolla viçi, bërxolla deri ose edhe fileto pule. Unë e kam provuar me të gjitha dhe bëhet shumë e shijshme sido që të jetë. Mjafton që kur të shkoni të merrni mishin për bërxollat e derit e kam fjalën, duhet të zgjidhni pjesën e qafës, pasi ajo është më e shijshme dhe gatuhet më mirë dhe nuk thahet as pak pas pjekjes. Bërxollat do t'i skuqim me gjalp dhe pasi janë gati, do t'i skuqim pak dhe pasi janë gati i largojmë ato me një anë. Po aty do të shtojmë rreth 5-6 speca të ndara në copa të mëdha, kështu si tregohet në video. Mund të zgjidhni speca të kuqe ose jeshile ose përzjera si në rastin tim. Do shtojmë një qep të ngrirë në copa të mëdha, pak rëndësi ka se sa të mëdha do t'i ngrini copat, si të jetë më e thjeshtë për ju, dhe do t'i skuqim bashkë duke i përzierë her pas here, pa i djegur, por derisa të karamelizohen kështu si tregohet në video, pra të zbuten. Dhe pasi janë gati, do shtojmë krip, rigon, piper të zi, spec të kuq dhe hudhër. Masën do ta përziejmë shumë mirë, do shtojmë edhe 3 lugë salcë domate, nëse dëshironi mund të shtoni edhe domate të freskët. E përziejmë masën dhe në tavë do kthejmë edhe bërxollat që skuqëm. Dua t'ju ftoj që të shihni videot e mia në kanal dhe nëse ato ju pëlqejnë, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles, kështu do njoftoheni për çdo recetë të re të postuar. Në tavë do shtojmë një gotë ujë dhe do ta pjekim në 200 gradë derisa të jetë gati. Nëse soba juaj përshpejton pjekjen, mund të vendosni një letër kuzhine mbi të. Ky është rezultati pas pjekjes, siç e shihni ka një ngjyrë fantastike, është vërtet shumë e shijshme. Ju sugjeroj ta provoni dhe ta shijoni. Filloj me recetën e dytë, është kjo salcë me karrota të pjekura. Karrotat 3 deri në 4 varet nga madhësia, i presim në copa dhe i vendosim të piqen me 200 gradë me pak vaj ulliri. Ndërkohë që karrotat piqen, në blender do vendosim 200 gram kos, djath i shkrirë, 4 trekënd që kam vendosur unë, djath të bardhë rreth 100 gram djath feta dhe do ta kalojmë në blender për rreth 1 minutë derisa të formohet një masë kremoze, si kjo që do shihni tani në video. Pasi është gati, do ta vendosim në pjatën që do ta shërbejmë. Dua t'ju kujtoj se është kënaqësi për mua gjithmonë të mësoj se nga cili vend i Shqipërisë apo i botës më ndiqni. Nëse dëshironi, mund ta shkruani atë në koment. E vendosim masën të gjithë në pjatë, siç e shihni është krijuar një masë kremoze dhe është vërtet shumë e shijshme. Pasi karrotat janë gati, do t'i vendosim në një enë. Do shtojmë aty hudhër, krip, majdanoz të freskët, nëse majdanozin nuk e preferoni, mund ta zëvendësoni me kopër ose sipas dëshirës, një lugë uthull molle, vaj ulliri
dhe do ta përziejmë shumë mirë. Nëse dëshironi mund të shtoni edhe pak lëng limoni. E përziejmë shumë mirë dhe e vendosim në pjatë ku vendosëm masën me salcën që përgatitëm në blender. Siç e pat është më e thjeshta në përgatitje dhe e keni gati për ta shijuar. Është një pjatë që do ju nderoj gjithmonë në tryezë. Jam e bindur që do bëhet e preferuara juaj, ndaj ju sugjeroj ta provoni. Dhe nëse ju pëlqyen këto video, mos harroni të bëni like dhe të lini përshtypje në koment se cila nga të dy recetat ju pëlqeu më shumë. Faleminderit që më ndiqni.